Flori për pishet më nga cmoj këtu, po. Hajde, ja, Greta, unë e kam bajtur vetëm për ka qenë pak më i madh, sigurisht piton besoj, po do të qenë ato. Nuk është kaq ftohtë se sa e mendoja. Jo, pitonat duke qenë që janë kanë hapësirë më të madhe trupor, janë goxha goxha më të trash. Këtë shkëlqimin që është shumë interesant. Po sepse ka sapo ka bërë shedding, shedding është ky procesi që ndrojnë lëkurën, ndrojnë, po ndrojnë cipën e lartme, se kanë shumë që ma kërkojnë atë, ju a jap, po nuk është ajo fiksimi shqiptarit që të majë çik lëkurë gjarpë. Po për çfarë duan atë? Nuk e di, të sjell fat. Të sjell fat, ja urdhëroj. Ka destytni, po. Po nuk është, kjo është një si tip qese. Majnë të kuleta, po. Është një si tip qese që këto e lëshojnë, sepse në momentin që ke lakështirën e dur, këto supozohet se është vetëm mënyrë që të rriten. Edhe që është shpreha që e vetëm mënyrë që të rriten një gjarpër është të bëhet më i madh. Shpreh me metaforë. Vetëm mënyrë që të rriten është kjo, dhe në momentin që janë në rritje, këto nuk janë më në rritje. Pyetja ime është, më fal, ku e dallon gjininë? Ah, okay, bëhet me... Lutem, do ta diskutojmë pas pak çakallin, ta kuptojmë pak gjininë e gjarprit. Atëherë, unë s'dua ta bëj tash këtu, por në këtë pjesën këtu, nga mbrapa, një sekond, inshallah s'm kafshon ky. Qëse mund ta afrohet kamera. Mund të kafshoj po ja preket? Po edhe mund të më kafshoj. Duhet të kuptosh këtu. Kupton që fillojnë të parat? Këtu vjet një hekur i vogël, që është probë, është tamam probë, do më thënë është provës, edhe në varsit se sa thellë depërton brenda në kanalet praktikisht janë hemipenet ose vullë, se është dhe më gjesë, po gjithsesi. Dallohet seksi kafshës, po. Unë këta e di që është mashkull, sepse e di se ka 6 vjetë që e kam dhe ja kam su dhe këta, po seksimi i gjarprime, unë po do them pra, që... Pra me sy të lirë nuk dalohat, është ideja. Me sy të lirë, okay. të lirë jo. Nuk, vetëm kobrat kanë dimorfizëm seksual të dukshëm. Të dukshëm. Po vetëm një në 6000 ca lloje. Është e gjitha, është thjesht, nuk e bëndon në moshtë vogël, por seksimi i gjarprive në kaptivitet bëhet dhe kjo që në momentin që ti ngrohë vezët në inkubator në temperatura të larta del femër, në temperatura të ulta del mashkull. Dhe ja ku i ke kursyer vetes një kohë shumë të gjatë, fut tubin, nxjerr tubin fund të tjetrit. Është shumë e thjeshtë. Gjithë reptilet e kanë këtë.